Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi në hapësirën e ftuarit të ditës. Do të flasim për protestën e radhës që organizoi opozita përpara Bashkisë së Tiranës me kryefjalë kërkesën për dorëheqje të kryebashkiakut Veliaj. Do të flasim për situatën brenda Partisë Demokratike pas vendimit të gjykatës që i la vulën dhe siglën zotit Berisha, po do të flasim edhe për atë që ndodhi një ditë më parë në Komisionin Hetimor Parlamentar të Shëndetësisë, një mbledhje e cila u karakterizua her pas here nga debatet mes kryetares dhe nënkryetarit. Dhe për këtë arsye unë të ftuar sot kam zonjën Albana Vokshi, deputete e Partisë Demokratike Njerëzi, kryetare e Komisionit Hetimor Parlamentar të Shëndetësisë. Kënaqësi zonja Vokshi, jemi së bashku në këtë komunikim. Faleminderit shumë, Ole. Po e nis nga e fundit, po e nis nga ajo që ndodhi dje në fakt në Komisionin Hetimor Parlamentar të Shëndetësisë. Ne kemi ndjekur live gati pjesën kryesore të atyre debateve dhe të punimeve të këtij komisioni. Pse ka kaq shumë debate brenda një komisioni që do duhet të hetojë çështje kaq të rëndësishme për opinionin publik? Në fakt nuk duhet të kishte, ju keni shumë të drejtë, nuk duhet të kishte debate, për aq kohë sa është përcaktuar rendi ditës, për aq kohë sa janë të përcaktuar dëshmitarët, pra lista e dëshmitarëve është miratuar nga komisioni, nga kryesia e komisionit dhe nga komisioni, nuk duhet ketë arsye për të pasur debate. Por nga ana tjetër, neve na rezulton që përbërja e antarëve të majorancës është bërë e qëllimshme për të penguar hetimin parlamentar. Neve dje vum në duke që në raportet e KLSH-s dhe dje kishim 5 auditor nga KLSH-ja, në raportet e KLSH-s del jo një herë, po disa herë, emri i njërës prej antareve të komisionit, zonjës Milva Ekonomi, e cila ka firmosu njërën prej dy kontratave financiare, pra është ajo që ka autorizuar para që janë dhënë në 2015-ën, Vilma Nushit për koncesionin e check-upit, ku KLSH-ja ka gjetur një mal me vëretje, vetëm për 8 muaj është abuzuar në mënyrë marramëndse, është paguar përveç punës së kryer, përveç, dhe këto e tha audituesi i KLSH-s, nuk e tha Albana, nuk e tha opozita, por është abuzuar me 104.424 analiza check-upi të pa kryera që janë dhënë, është paguar Vilma Nushi. Nëse llogarisim me 15 euro, po është diçka më shumë se 15 euro një analizë check-upi, bëni pak llogarit, shumëzojeni 104.444 me 15 euro. E kuptoni se çfarë është bërë, i është dhënë Vilma Nushit, pa bërë asgjë për shërbim të pakryer, mbi 1.5-1.6 milion euro, vetëm 8 mujorin e parë të 2015-ës, vetëm 8 mujorin e parë të implementimi zbatimit të kontratës së check-upit. Pra, ju mendoni që do lejoj Edi Rama që KLSH-ja apo kush do tjetër dëshmitar të zbuloj abuzimet marramëndse, vjedhjen kriminale që i ka ndodhur kësaj kontrate? Sigurisht që jo. Pra, ju po thoni që është e qëllimt, i gjithë debati që krijohet aty është i qëllimt? Po pa tjetër, sepse ajo që neve kërkuam është që të paktën minimalisht për aq kohë sa dëshmitarët audituesit kishin performuar auditim në fondin e sigurimit të detyrueshëm shëndetësor gjatë kohës që zonja Milva Ekonomi ka qenë kryetare, kërkuam që ajo të mos ishte të paktën pjesë e komisionit, sepse si mundet Milva o do hetohet vetë, o do hetohet të tjerët, por nuk mund tjetë edhe këtu dhe aty, apo jo? Sigurisht u rëzua, pa asë një sens, pa asë një logik, pra Milva Ekonomi, ndenjë aty si antare e komisioni për të hetuar ato që kishin audituar gjatë kohës që ka qenë drejtoresh. Po më thoni juve mua, a ka konflikt interesi Milva Ekonomi? Unë mendoj që po, se ka qenë të zëvëndës ministre dhe drejtoresh. E hodhëm në votë, na e rëzoj kërkesën majoranca për të mos bërë pjesë, po pse bëhet e gjitha kjo? Bëhet që të mos lejohet hetimi parlamentar, prandaj ka debate. Por në rastin konkret të audituesve të KLSH-s, përse ju mendonit se ai dëshmitari e kanë fjalën, po intimidohej nga zoti Ndreca me pyetjet që
ai po i adresonte, po i drejtonte? Kam, Ola, ato juve dini që majoranca, PS-ja, ka një strategji. E para përdor joshjen, kur nuk arrin që ti josh persona që ti blej, përdor intimidimin, përdor kërcënimin, përdor shantazhin, përdor dhunën. Kjo është strategjia që ndjekin ato. Për aq kohë sa në komision ishin të ftuar audituesit e KLSH-s, që është një prej institucioneve që duhet vlerësuar dhe falenderuar se është bërë një prej burimeve kryesore të transparencës për abuzime që kjo qeveri ka bërë në vitet e fundit, përfshirë këtu edhe abuzimet në shëndetësi, sigurisht që qëndrimi i majorancës me në krye Plarendresën ishte intimidimi, pra ata kërkonin që ta intimidonin dëshmitarin që të mos dëshmonte për raportet e auditit. Nëse juve keni parasysh, nuk u bën pyetje nga Plarendresa për raportin, për auditimin, për gjetjet, për rekomandimet. Kodi procedurës penale dhe ligji për komisionet hetimore e ka përcaktuar qartë, pyetjet e dëshmitarëve bëhen vetëm rreth objektit, por nuk bëhet gjithë CV-ja. Ku ke lindur, qa fshati, qa qyteti, qa shkolle, a i plotson ti kriteret për qenë auditus, po nuk është puna asë Plarendit asë imja për të parë nëse dikush është marrë në punë brënda kriterëve apo jo ligjore, sepse është punëdhënësja i që i përcakton. Pra ishe një strategji, kishin bërë një hetim familjar për se cilin prej audituzve, kishin bërë një hetim personal për se cilin prej audituzve, pyetjet që ato kishin ishin vetëm personale dhe nuk ishin të bënin fare me punën konkrete, thoni ju. Me qëllimin vetëm për të intimiduar, dhe jo vetëm kaq, Ola, po unë nuk di nëse juve, pra gazetarët tuaj, e kanë regjistruar apo kanë evidentuar faktin që nënkryetari i komisionit, Plarendresa, doli jashtë kontrollit. Po pse doli jashtë kontrollit? Sepse auditusi tha që edhe unë kam qenë audit, kam pasur pyetje për juve kur keni qenë në Ministrinë e Arsimit, por nuk kam bërë kështu pyetjesh, po i jam referuar profesionalisht auditit. Pra, e gjitha ishte thjesht një hakmarrje personale e verbër e Plarendresës për auditet që ka bërë Kontrolli i Lartë i Shtetit dhe pikërisht njëri prej audituzve, zoti Beqiri, i cili u intimidua, u kërcënua, u shantazhua nga Plarendresa, i cili e humbi të ruan dhe filloi të fyente. Unë kam zjerë dhe një video sot në konferencën për shtyp, filloi të fyente të gjithë deputetët e opozitës, ju jeni ignorant, juve nuk kuptoni, juve nuk dini nga BC-ja, unë smere me ignorant, pra mendoni se në çfarë gjendje me një, vetëm njërin prej denoncimeve nga audituesi i KLSH-s dhe si e humbi të ruan Plarendresa. Po mendoni pak malin e denoncimeve që na kanë ardhur neve në Partinë Demokratike për Plarendresën dhe për kolegët e tij. Ky ishte vetëm njëri prej tyre që në fakt doli aty që neve nuk e kishim në referencë, por doli në mënyrë të pa. Po pse, kështu është, pse komisioni hetimor do përdoret për hakmarrje personale, kurse si nuk do lejohet një gjë e tillë, Ola, për hakmarrje personale. Nuk do lejohet që të intimidohen dëshmitarët. Dëshmitarët thirren nën betim. Betohen që do thonë të vërtetën dhe vetëm të vërtetën, sepse në momentin që nuk thonë të vërtetën, ato pastaj shkojnë për ndjekje penale. Da ishte rëndësishme që çdo gjë të jetë kundrejt ligjit. Ligjit të komisioneve hetimore, neni 353 të kodit të procedurës penale, pra dëshmitari duhet të ketë të gjithë atmosferën e duhur që kur tjetë para komisionit të shpreh. Neve nuk ishim për të hetuar dje KLSH-n, nuk do hetonim adutusit e KLSH-s, jo. Jam për të hetuar dy kontrata koncesionare ku ne gjykojmë që ka abuzime marra mëndse kriminale, mbi 200 milion euro të vjedhura, si rasti që unë ju përmënda. Dhe jo vetëm kaq, po i njëjti raport
se dëshmit e audituzve të KLSH-s, për fat të keq, sekretari përgjithshëm hoqi transmetimin larg me urdhër të Edi Ramës, në shpërdorim të detyrës së tij, po neve kemi mundur që ta lidhim me rrjetet sociale dhe dëshmitë e audituzve të KLSH-s janë tronditse për gjetjet që ato kanë pasur në raportet e tyre, sepse në të njëjtin raport të auditimit të 2016-s që i referohet 8 muajve të 2015-s sapo kishte nisur check-upi, pra jo vetëm ka një abuzim prej 1.6, 1.5, 1.6 milion euros që janë dhënë Vilmanushit për 104.424 analiza check-upit të pakryera, por i është dhënë edhe 20% që TVSH-s për një shërbim shëndetësor që nuk duhet paguhet me TVSH. Shtoi pra 1.5, 1.6 milion që dhe 550.000 euro, 2 milion, më shumë se 2 milion euro që ja ka dhënë, i ka futur në xhep Vilmanushi para që duhet shkonin për shëndetësinë. Dhe çfarë thot KLSH-ja? KLSH-ja thot që jo vetëm nuk është parandaluar sëmundja, po është rritur në mënyrë maramonëse sëmundshmëria, është rritur në mënyrë maramonëse rimbursimi, janë rritur shtrimet. Pra për çka ka shërbyer ky check-up i Vilmanushit, i Ilir Beqës dhe i Edi Ramës? Vetëm për të vjedhur. Dhe ishte vetëm vetëm seanca parë. Ne për këtë do t'ju pyesja, si do të vazhdohet më tej? Do vazhdojmë me dëgjesat, do vazhdojmë të denoncojmë, të publikojmë, të bëjmë transparente, se ky është një nga qëllimet e komisionit hetimor, transparenca. Dihet diçka për check-upin, por jo gjithçka. Ne do të bëjmë transparente çdo hap, do bëjmë transparente çdo vjedhje. Dhe krahas kësaj, auditusja e dytë, se tre të tjera që kishte thirrur PS-ja s'kishin asnjë lidhje me as me serializimin, as me check-upin, me siguri ishin thirrur aty që të vijeshin në sallën e inkuizicionit për t'u hakmar Plaren Dreca dhe deputetët e tjerë për raportet e auditimit KLSH-s, se s'kishin asnjë lidhje. E kuptoni se çfarë bëjnë? Mundohen që të përdorin komisionin për hakmarrje personale të Edi Ramës, për t'u hakmar, për sulmuar KLSH-n. Një institucion superior i cili bën auditimin e çdo institucioni shtetëror, po duan ta sulmojnë edhe ato. Ky ishte qëllimi i djeshëm. Kishin pastaj edhe nismë thurje, të cilët janë kallëzues në spak të koncesionit të sterilizimit. Kishin zotin Shabani, i cili shpjegoi në përgjithësi arsyem se i çoi Në basë prokuroria e përgjithshme kishte mbyllur kallëzimet që kishte bërë Partia Demokratike. Kishim zotin Pano Soko, i cili na shpjegoi nga ana ekonomike dëmin e tmerrshëm ekonomik financiar që kanë shkaktuar check-upi se sterilizimi, sepse ato janë përqendruar, janë fokusuar te sterilizimi. Kishim edhe doktor Artankonin, i cili na shpjegoi në detaje se si një sterilizim që kushton më pak se 1 euro paguhet me 200, 300 dhe 400 euro. Pra vetëm kaq mjafton që të zbardhet një pjesë e abuzimit me nënhyqmin, nënkontrollin, nën urdhrat, nën komandën e Edi Ramës, i cili ju e mbani mend se si dilte bënte check-upin qëndër më qëndër, se si dilte me gërshërët e shtrëmbëruara apo të thyera, apo të ndryshkura, duke mbrojtur këto dy koncesione abuzive, korruptive, që kanë sjell dëm të parikuperueshëm në shëndetin e qytetarve, por edhe në jetën e tyre. Një auditusja dytë nga KLSH-ja, zonja Brunilda Zenelaj, jo vetëm në dha një pjesë të gjetjeve për check-upin për periudhën e 2022-shit, po ju referua edhe gjetjeve për sterilizimin, për mënyrën abuzive të pagesave për tre setet kirurgjikale, dëmin që këto kanë shkaktuar në buxhetin e shtetit, por një prej gjetjeve të KLSH-s që është për të evidentuar dhe duhet bërtitur, duhet gjithsa gjithë qytetarët shqiptarë ta kuptojnë se si është vjedhur dhe me këtë koncesion, është që vetëm me TVSH-n me 20% që vjedh Vilma për shërbime që nuk i takon 20%, a e dini ju se sa ndërhyrje janë mohuar qytetarëve shqiptarë, dhe këto e ka KLSH-ja, për një vit
12.000 ndërhyrje kirurgjikale. A e mbani më se si në për spitale, në të gjitha spitalet shkon të urdhri në mes të muaj që të mos bëheshin ndërhyrje, ndërhyrje kirurgjikale sepse s'kishte para, sepse kishte arritur tavani. A e kuptoni se çfarë kanë bërë këto me shëndetin dhe me jetën e qytetarëve vetëm për përfitime personale? E qartë. Ndaj askush nuk duhet t'i shpëtoj drejtësisë. Ndaj jemi të vendosur, pavarësisht se o majoranca bojkoton. E keni parë, majoranca e vetme që bojkoton është majoranca e Edi Ramës. Nuk ka vend në botë që majoranca të bojkotoj, se majoranca ka numrat. E qartë. Por ne jemi të vendosur në komision, jashtë komisionit, me dokumentat që kanë ardhur, me dokumentat që presim të vi, në dëshmit, dhe dëshmitarët e djeshëm i falenderoj pa fund që nuk u intimiduan, po qetësisht qëndruan deri në ora, me orë, 9 apo 10 orë që qëndruan komisionin e timor edhe pas bojkotit të majorantës, qëndruan dhe dëshmuan për këto koncesione korruptive abuzive. Sigurisht paralelisht, për këdo që ka bërshkelje ligjore dhe që nuk është hetuar akoma nga SPAK-u apo nga prokuroria, do kemi gati dosjen për në prokurori për t'i kallëzuar të gjithë shkelësit ligjor, për të gjithë abuzuesit me paratë e shëndetit qytetarëve. Dhe sigurisht duke filluar që dje patëm disa propozime shumë interesante për t'u marrë në konsiderant nga nisma thurje, por që në vijim do kemi edhe diskutime të tjera se një prej objektivave të komisionit e timor është edhe propozimet ligjore në mënyrë që këto koncesione abuzive të mos ndodhin më. Dhe pa tjetër, ne do të kemi mundësi të ndjekim të gjitha zhvillimet live në News 24 si gjithmonë. Tani ndalemi pak... Edhe kur ndërpret transmitimin Genci Gjonçaj me urdhër të Ramës, do ju lutemi që t'i referoheni rrjeteve sociale, sepse dje një pjesë e madhe e dëshmive, jo të opozitës, po dëshmive të dëshmitarve që ishin ftuar dje, nuk janë reflektuar dhe një pjesë e gjetjeve të tyre nuk janë reflektuar në media. Ndaj do ju lutesha, mos e bëni për opozitën, mos e bëni për deputetët e opozitës, por është në interes të publikut çdo zbardhje, çdo transparencë për këto dy koncesione mbi 200 milionë euro, paratë të cilave mund të ishin përdorur për spitale moderne, për klinika, për qendra shëndetësore, për pajisje, për kura. Shkoni tek QSUT-ja, nuk keni kura, nuk keni ilaçe. Ë qartë. Për qytetarët. Po, faleminderit zonja Vokshi për sugjerimin. Ndërkohë, unë dua të ndalem dhe te dy çështje dhe nuk kam shumë kohë në dispozicion, prandaj po shpejtoj. E para ka të bëjë me protestën e radhës së opozitës përpara Bashkisë së Tiranës. Ju vazhdoni të kërkoni dorëheqjen e kryetarit të bashkisë Erjon Veliaj dhe ndërkohë atje vazhdohet me një situatë kaotike, me molotov, me goma të djegura. Çfarë synoni të arrini kur është e disata protestë që organizoni me të njëjtin skenar dhe nuk ka ndodhur ajo që ju kërkoni? Asgjë nuk na lodh. Ola, ne do vazhdojmë protestojmë. Kemi që nga 30 dhjetori që protestojmë në mënyrë të përditshme në rrugicën e shpresës që është kthyer në rrugën në parlamentin e vërtet të qytetarëve shqiptarë të cilët ndajnë me qytetarët e tjerë çdo hall, çdo problem të arsimit, shëndetësisë, të energjisë, hallet e tyre personale. Është 12-a protestë që bëhet para bashkisë, që duke kërkuar dorëheqjen apo arrestimin e kryetarit të bashkisë. Nuk mjafton më dorëheqja. Jo, nuk mjafton. Erjon Veliaj, mbas skandalit të 5D, 8D, nuk e di se sa ka shkuar numri drejtorëve, duhet ishte arrestuar dhe SPAK-u nuk vepron. Nuk ka vepruar. Erjon Veliaj vazhdon i lirë duke shkatruar provat. Po çfarë duhet bësh më shumë që Erjon Veliaj të arrestohet? Çfarë duhet bëjmë më shumë Ilir Beqa që ka një mal me akuza, edhe nën akuzë ka vjedhur dhe parat e taksapaguesve europian dhe vazhdon i lirë? Pra duhet arrestuar. Nuk heqim dorëneve derisa Erjon Veliaj të lërgohet, të shlirohet Bashkia e Tiranës, sepse bashkin ai nuk e ka fituar, bashkin e ka vjedhur. Unë kam denonsuar, bashkë me Belind Këlliçin dhe me kolegët e tjerë, kemi denonsuar sistemin e patronazhimit të Erjon Velis. Unë kam denonsuar nga parlamenti dhe programin që përdorte brenda zyrave të bashkisë Erjon Veliaj,
duke patronazhuar, duke shfrytzuar shërbimet e bashkisë, duke shfrytzuar punonjësit e bashkisë, duke intimiduar, duke bler dhe duke dhunuar qytetarët për zgjedhjet e fundit të 14 majit. E kam denoncuar çka ka ndodhur? Nuk hetohet krimi elektoral. Erjon Veliaj duhet të largohet, duhet të arrestohet, duhet të çlirohet bashkia. Nuk heqim dorë derisa bashkia të çlirohet dhe t'ju përkasi qytetarëve shqiptar, qytetarëve Tiranës. Po si mund të mbyllet bashkia? Po bashkia është pia e gjithë qytetarëve të Tiranës, është e imja, është e jotja. Në çdo moment dyert e bashkisë duhet të jenë të hapura. Si mundet? Ne kemi bërë thirrje dhe policisë së shtetit. Nëse neve protestojmë, nuk protestojmë vetëm për veten tonë, protestojmë dhe për policin bashkiak, që persekutohet, shfrytëzohet nga drejtori i policisë bashkiake për të hapur kompanitë veta për përfitime personale, që shfrytëzohet nga Arjon Velia për të mbuluar vjedhjen dhe korrupsionin e tij. Si mund të mbyllen dyert e bashkisë për këshilltarët bashkiak? 12 protesta, do kemi dhe 120 protesta, nuk do lodhemi derisa Arjon Velia të largohet, derisa Arjon Velia të shkarkohet dhe të shkojë në burg, sepse ka abuzuar me inceneratorin, ka abuzuar me parat e shkollave, ka abuzuar me parat e ujit, ka abuzuar me çdo gjë dhe me lejet e ndërtimit. Ai dini ju që ai rithisim neve në Tiranë, 20 herë më të ndotur. Po pse duhet unë të rrisë fëmin tim, po pse duhet ti Ola të rrisë fëmit e tu, me këtë ajër të ndotur 20 herë më shumë që është vdekje prurës. Dhe kush është në krye të kësaj? Erjon Velia. Pra, e 12-ta protest, do vazhdojmë protestat çdo javë, deri sa i të largohet dhe bashkia të qlirohet. Krasë kësaj, sigurisht, do vazhdojnë edhe protestat e rruga e shpresës, do vazhdojnë dhe me protestat të tjera, si lokale edhe kombëtare. Ndërko, disa ditë pasi gjykata vendosi t'i lërë vullën e Partisë Demokratike e zotit Sali Berisha, ka një reagim sot që vjen nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila thotë se pozicioni i tyre është i pandryshuar. Ne vazhdojmë të mendojmë dhe të themi se nuk bashkëpunojmë me persona non grata. Sa penalizuese është kjo për të ardhmen e Partisë Demokratike të bashkuar, si pas synimeve, apo jo, për shkuar të bashkuar në zgjedhje? Të drejtës që shkoj në vëndin e vetë, pra vullës që ju rëmbyë, ju mbajt peng, Partisë Demokratike me urdhër të Edi Ramës dhe në bashkëpunim me disa pengjet të ti në Partinë Demokratike, mësë fundi e drejta shkoj në vëndin e vetë, pra vulla u këthyje, sigla u këthyje, logo u këthyje, flamuri u këthyje, pra jemi gjithë të bashkuar dhe thirja, mesajë i parë i kryetarit Partisë Demokratike, Zotit Berisha, është bashkojme rrët flamuri Partisë Demokratike, është mesajë më shpresdhënës për bashkim, është mesajë që është përsëritur dhe duhet përsëritet të gjithë bashkë në flamurin e Partisë Demokratike. Ka prurje, ka nga ata që kanë pritur që sigla dhe logoja e Partisë Demokratike të kthehet, ndaj edhe ata që nuk kanë ardhur më përpara te rruga e shpresës, tani janë çdo nat aty, ka personat të tjerë që jo më lakë se sot, unë kam bërë disa takime me dashamirës, me opozitarë, për që nuk janë pjesë e strukturave të Partisë Demokratike dhe që duan të aderojnë, duhet jenë pjesë e Partisë Demokratike dhe e fushatës e Partisë Demokratike. Ola, më beso që është rikëthyër shpresa, jo vetëm brënda antarësisë e Partisë Demokratike, ato që nuk në traktuan asë njëherë, por është këthyër shpresa të gjdo antarë i cili deri mësot ka qënë pak i mënjanuar, por edhe të çdo opozitar. Çdo opozitar tani duhet jetë me ne, çdo opozitar që ka kauz rëzimin e këti regjimi, rëzimin e këti narkoshteti, largimin e këti malkimi me emrin Edi Rama, është i mirëpritur në Partinë Demokratike, përfshirë edhe Zotin Basha, opozitar. Përsa i përket Partisë Demokratike, janë antarët e Partisë Demokratike që përcaktojnë kush është kryetari i Partisë Demokratike, kush është drejtuesi i Partisë Demokratike. Është, jemi shtetë sovran, e kuptoj, dhe është vota ajo që përcaktojmë. Më lejonit ju them që fjalia e pare kushtetutës së Amerikës është we the people,
E po atëherë, we the people është edhe në Shqipëri. Janë qytetarë shqiptarë, janë votuesit, janë antarët e Partisë Demokratike që përcaktojnë se kush është kryetari, se kush është drejtuesi i Partisë Demokratike. Është Sali Berisha kryetar tashmë edhe i njohur nga se ai ka qenë gjithmonë kryetari real i Partisë Demokratike. Tani është edhe i njohur nga gjykata, e theksoj edhe një herë, është kthyer në Partinë Demokratike ajo çfarë na përkiste, çfarë na takonte. Kjo nuk do thotë që neve kemi vulën, kemi logon, kemi selin, kemi fondet, dhe neve duhet kënaqemi dhe mos bëjmë asgjë, përkundrazi. Ditën që gjykata ka vendosur për kthimin e asaj çka i takonte Partisë Demokratike, pra legitimitetit, ne duhet punojmë tani për normalitetin. Nuk jemi në normalitet. Normaliteti çfarë nënkupton? Nënkupton bashkimin apo jo? Se zoti Basha mund krijojë një parti të re. Për shembull, po ashtu mund të bëjë rekurs në gjykatë të lartë për vendimin e marrë së fundmi për vullën dhe siglën. Pra, i bje prapë kam dasi në si ush, pra, nuk ka bashkim. Nuk ka asë një rëndësi se çfarë bën Lulzim Basha, fare, nuk ka asë një rëndësi. I kemi bërë thirrje çdo personi që ka mbështetur Lulzim Bashën deri më tani, ka pasur shumë antarë Partisë Demokratike që kishin një lidhje shpirtërore me logon e Partisë Demokratike, me siglën e Partisë Demokratike, me emrin e Partisë Demokratike. Tani që është kthyer në shpinën e vet edhe logoja, edhe vulloja, edhe flamuri Partisë Demokratike, çdo person që ka kauzën e opozitarizmit, largimin e këtij narkoshteti, të rrëzimin e këtij regjimi, është i ftuar të jetë antar i Partisë Demokratike. Se çfarë bën Lulzim Basha me atë grupin e tij, me atë shoqatën e tij, neve nuk na intereson. Neve do ecim përpara, e thash nis puna për të, edhe e para që neve duhet bëjmë është rikthimi në normalitet, që nënkupton lirimi i Sali Berishës. Ne kemi logon dhe vulën, po ne akoma e kemi kryetarin e Partisë Demokratike në arrest politik pa akuzë. Pse? Sepse Edi Rama tmerrohet nga Sali Berisha. Pse? Sepse Edi Rama tmerrohet nga denoncimet e Sali Berishës. Pse? Se Edi Rama tmerrohet nga fjala e Sali Berishës. Ndaj tenton që ta mbaj të izoluar dhe të arrestuar. Po sigurisht nuk ja ka dalë dhe nuk do t'ja dalë dot. Na e ka vështirësuar pak punën, por kjo nuk do të thotë që ja ka dalë, sepse Sali Berisha vazhdon drejton Partinë Demokratike, dhe tani që jemi vetëm pak muaj larg fushatës elektorale, sigurisht do ndizen motorat edhe më shumë. Tani kemi logo, kemi flamur, kemi sigël, do kemi komisioner, duhet bëjmë gati ekipin e fushatës, po punojmë prej disa javësh me programin, me alternativën fituese qeverisës së të Partisë Demokratike, sepse ola nuk mjafton vetëm denoncimi. Jo. Po na duhet edhe alternativa. Ne vërtet kemi thënë deri tani, Edi Rama se ka bërë mirë, Edi Rama është i korruptuar, është abuzuar këtu, rrugët nuk janë bërë mirë, është abuzuar me energjinë, me shëndetin. Po si do e bëjmë ne? Qytetarët duhet të votojnë për alternativën më të mirë. Pra lirimi i Sali Berishës, qeveri teknike, sigurimi i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, ku qytetarët të kenë mundësi të zgjedhin qeverisjen e tyre. Këto janë objektivat afat shkurtër dhe afat mesëm të Partisë Demokratike. Faleminderit zonja Vogshi për këtë komunikim që patëm së bashku. Ju uroj punë të mbarë në vazhdim. Shkojmë në publicitet. Tani dhe më pas do t'jeni sërish në shoqërinë e kolegut tim, Klevin Muka, me çështjen e ditës. Shikim të këndshëm.